Si po thoje ti, po, unë erdha me atë qëllim, në fakt, me lujt fort. S'pretendova as si do u shifsha jashtë, as si do u shifsha mrena, vetëm luj. Edhe me rujt qetësinë, temperamentin. Jo, ideja është që ka shumë njerëz që kanë luftu, pse mos të jem 5, se më duket sikur nuk kushton gjë, pse 4. Por varet se. Vetëm se me shku çifti në finale është merë, që s'mund ta marrësh finalen se je i lidhur, ba. Ça bëjmë ne, a mi? Se ça mesazhi do japin, që kush të vijë pastaj Hajde lidhur. Te ato bigat e tjerë, do mundohen gjithë vetëm... Po jo. Jo, vlla, se ne që jemi të martum, ça të bëjmë, blejmë gratë? Thash unë, këtu e vitin tjetër, beqar dhe nën 30. 5, çifti nuk shkon. Shkon Juela. Po pse po janë 4, shko çifti? Njëri prej atyne. Po njëri po, të di unë. Njëri, po kanë luftë edhe me Juelin. Jo, jo, Juela ka mbështetje. Pra ne themi janë 5, se është edhe Juela. Tu pa të basës, fund fundit, është tjetër kush që vendos. Se pra ne është vllai i madh, vllai i madh shef. Se vllai i madh ka ba edhe votat e robëve. Po votat pra të majnë. Po pra, në që se ky person ka vota.